It's your birthday. Happy birthday. Anita poston foton intime me Ramush Haradinaj, nuk pa qare pa mpudh pak. Anita Haradinaj është mjaft aktive në profilin e saj në Instagram, ku ndan momente të ndryshme me fansat e shumë. Së fundmi, Anita ka publikuar një fotografi mjaft romantike dhe intime ku shfaqet krah bashkëshortit të saj Ramush Haradinaj. Anita poston foton intime me Ramush Haradinaj. Nuk pa qare pa mpudh pak. S'pa qare pa mpudh pak. Ka shkruar Anita në foton ku shfaqet duke u puthur në buzë me partnerin e saj. Në familjen e ish-kryeministrit ka fest, pasi djali i tyre Trimi festoi ditëlindjen e 10. Anita e uroi me një fotografi duke i shkruar një urim special. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday.